Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Si ta ulli nivelin e lartë të sheqeri në gjak, vetëm me këtu pje. Nivelli lartë i glukozës në gjak ose hiperglikemia është një qëregudhim në organizë, i cili është faqet më së shpeshti për shkak të diabetit, por edhe pas stresit për shkak të gjenetikës, qërgullimeve të metabolizmit, keqër shqyërjes, mundimeve kronike dhe të për të mëdha, ose pas marje së ilacheve të caktuara. Sasia e ngritjes të sheqeri në gjak, qonë edhe në diabet dhe komplikacionet të ti, veç kësa mund të shkaktoj qërgullime të mëlqis dhe sistemit urogenital, shkakton qërgullime metabolike së mundit të lëkurës, zhvillim të kataraktit, patologjit të zemrës e të tjera. Diabeti është nga një të paktat së që mundi e qarin të prek dhe të dëmtoj, heshtu rëzdi dhe nga dalë, thua të gjitha organet kryesore të trupit pa përja shtim. Për të përcaktuar, diagnozën është e nevojshme të meret mostra e gjakut. Kjo analizë meret ekskluzivisht kur keni lukët të zbrazët, Mirë po më mirë është të që dy ditë të mos pini alkohol dhe të mos ani shumë karbohidrate në mënyrë që rezultati të jetë më i besueshëm. Niveli i shëndetshëm i glukozës është nga 3.6 deri në 6.1 njësi. Shifrat mbi këtë normë mund të tregojnë në diabet, mirë po, kur kalon një mdjet njësi, atër mund të flasim për diabet. Simptomat më të zakonçme të diabetit janë, e tjeshtuar urinimi i shpesht, tharje e gojës, humbje pashpjegueshme në pesh, infekcionet të përsëritura, plak të ndryshme që me zimbyllen, mpirje e duarë ose këmve, lodhje më të përse zakonisht përsëzakonisht të dëtjera. Nëse vlerat e glicemis ka në që në të larta për një kohë të gjatë, personat me diabet duhet të shfaqin e dhe dobesit trupore, dhimbje barku, të vjela e të tjera. Egzistenca e këtyre simptomave nuk do të thotë do mës që jeni me diabet, por në rastet të tila ju duhet të kontaktoni mje kuntuaj specialist endokrinolog për të konsultuar bitë më i rastin të uaj. Por si zvogëlojt që, që me metoda naturale Ilacet për ulljen e sheqeri në gjak meren si pas ullëzimeve rigoroze të mjekut dhe atërë nuk duhet i zvëndësoni kokë më kokë me ilacet populore. Nëse diferencët në pasqyrën e gjakut janë të t'ulta, atërë mjeku ndo është ta mund të përshkrya ilacet, por do të këshilloj që sheqerin t'a ullin në mënyrat të tjera atër mund të përdorin receta populore të cilat kombinohen me ushqime dietale e rritjen aktivitetit fizik në mënyrë të shëndechme të jetesës që do të ndihmojnë në që gjaku të kthejë në normalitet dhe të shmange diabeti. Pia me majdanoz, si pas ekspertve, është një pia shumë e mirë për personat që vuen nga diabeti. Për pregatitje, nëzirni në tengjere të gjithë majdanozi dhe shtoni 300 ml ujtë vluar. Pas e të të zinë për 4 orë, pini gjusëm gotë tre erë në dit nga tre dit me radhë dhe pastaj pa tjetër duhet të bëni një paos dy javore. Qulli i krorve me kefir, si pas ekspertve të elklajnë është një ndihme shumë e mirë për personat që vuajnë nga diabeti. Merë disa lugë i krorë, e shpilani mirë dhe i thani, pasi e bluani, mjedhin e i e shtoni në një gotë kefir me pak këndyrë dhe e linit të qëndroj për dëmbjetorë. Pini gjusëmore për para ushqimi në mëngjes dhe në mbrëmje koktej nga kefiri dhe kanela gjithashtu është shumë efektive. Njerë në ditë më së mirë në mëngjes, shtoni një lukë të vogël kanel në një gotë me kefir, me pak në dyrë dhe pini me njëherë. Kjo do të përmirësoj metabolizmin dhe do të ullë nivelli e sheqerit. Nëse nuk jeni toleranda i produkteve të qumshtit, atër kanelën mund të ashtoni në qaj ose në të ngrohte për shërimë të mirë, përdo një kanelë e cila është e pëbluarë jo plur sepse ka cilësi të lartë i poglem kemike. Infuzioni nga fasule të bardha Disa kokra fasule të bardha i zjeni gjusëm gote huj, e linë të qëndroj dhe në mëngjes, hani kokra dhe pini lëngun një orë për para mëngjesje. Shërimi zbatohet për një muaj e gjusëm dhe pastaj bëni një paus. Utula e modhës gjithashtu është e mirë për personat që kanë luhatit të fordat të sheqerit. Në një gotë më ujtën zekë të shtoni një lukë gje dhe u organike dhe më pas e konsumoni atë pas ushqimit. Kështu do të merë një benefitet më të mira për shëndetin të uaj. Ajo që konsumoni mund të ndihmoj në kontrolet, ma dje dhe të luftoni diabetin. Sa erë që shtu një karocën e blerjeve në supermarket, aty ju gjithashtu merë një vendime që shkojnë për e jasaj që ha një mishvici ose t'i qka t'jeder për dark. Në fakt ti ofroni trupit tuaj edhe zgjidhjet më të mira që dëshiron ai, si vitamina dhe fituesit e fito të mirë për trupin. Ajo që vendosni në karrocën përcakton nëse do të ofroni një mbrojtje më të mirë të diabetit ose probleme të tjera të shëndetit. Pra sa herë që shkoni të bëni blerje në supermarket, merreni listën e ushqimeve më të mira për shëndetin tuaj dhe i shtoni ato si një ndihmë e mirë për mbajtjen në kontroll të luhatjeve të forta të sheqerit. Këshillat nga specialistët për personat me diabet janë të rëndësishme. Diabeti lartë është një sëmundje endokrino-metabolike që ka të bëj me mënyrën se si organizme hynë punon me sheqerin që ne marim në ushqimet të ndryshme. Diabeti duhet të mba gjithmonë në kontrol me ushqimet të duhura, me konsultën e mjekut dhe me mjekimet të duhura të dhëna gjithmonë nga një specialist. Pa dyshim, që ju e dini se cilat ushqime ka në sasi të lartë ose të ullët të karbojdrateve, se si trupi ju a i përpunon karbojdratet, si dhe numëron karbojdratet dhe ndoshta, si më erë një dozë në insulinës nëse konsumoni karbojdrate. Por ajo që mund të mos dini e se karbojdratet nuk janë të gjithat të dëmshme për shëndetin të vaj, por edhe njerëzit me diabet duhet të konsumojnë në karbojdratet por përse karbohidratet kanë në kajtë shumë rëndësi për diabetin. Kjo është përshkak se karbohidratet kanë të dikimet të mdhaja në sheqeri në gjak, pasi tretën rejten karbohidratet shpërbëhe në glukos, e cila është ajo që trupi juaj përdor për energji. Në përgjigje të glukozës, pankreasi juaj prodhon insulin e cila ndihmon qelizat tuaja të thithin glukos. Te njerëzit me diabet, pankreasi nuk prodhon mjeftu e shumë insulin ose që nuk reagojnë në insulinës. Kjo rezulton në një akumulim të glukozës në gjak, ose së si një ndryshe sheqeri lartë në gjak. Një përgjigje e natyrshme për të menagjuar glukozën e lartë në gjak është reduktimi ushqimeve që përmbajnë karboidrate në mënyrë që të mos kene shumë glukozë në qarkullimin e gjakut. Disa ushqime që përmbajnë në shumë karboidrate të tila si mbëlsirat, buka e bardë, makaronat, sodat, janë në zgjidhje të mira për të kufizuar. Me gjitha të ushqimet të tjera me shumë karbohidrate, si drithrat, fruta dhe fasulet, përmbajnë lëndë ushqyese të dobishme, që kur konsumohen së bashku ulin natyrshëm sasinë nga dalësimi të çlirimit të glukozës. Njerëzit me diabet kanë nevojë të konsumojnë në vazhdimisht ushqime të shëndetshme që përmbajnë karbohidrate për të balancuar glukozën e gjak. Nëse keni diabet, provoni këto ushqime të shëndetshme për të mbajtur karbohidratet edhe sheqerin në kontroll fasule. Të gjitha varjetet e të dhe janë bishtajore një zgjidhje shkëllqyër, sepse përmbajnë në proteina dhe fibra të rëndësishme. Dullën du të shqyëse të cilat janë të nevojshme për balancimin e niveleve të sheqerit në gjanë. Fibra të treqme, loj që gjende në sasit të madhe të këfasulet, është e lidhur me përmjësimin e bakterjeve të zorve dhe në reduktimin e rezistencës nda insulinës, të cilat janë të rëndësishme për njerëzit me diabet një porcion me një të tretën e filxanit të fasuleve ka një mëdhjet dherë në 15 gram karbohidrate edhe në varësi të lojit të tyre. Quinoa Quinoa është një zgjidhje e mirë për njerëzit me diabet. Gjusën filxani me quinoa përmban 20 gram e karbohidrate, si dhe është e pasur me fiber dhe proteina të plota. Quinoa konsiderohet jetë me indeks të glicemik që do të thotë, se nuk shkakto në rritje të madhe dhe të shpejt të sheqerit në gjakë. Dhe do të ndihmojë në këtë problem. Tërshëra shëra. Fibrat e tërshërës të treqme janë të dobishme për shëndetin e zemrës, veçanërisht edhe për ulljen e problemeve të kolesterolit, si dhe për rregullimin e niveleve të sheqerit. Tërshëra gjithashtu tretet nga dalë dhe bën që tjeni të ngopër për një kohë më të gjatë, duke ju bërë më pak të prirur të konsumoni ushqime pas një vakti që përmban tërshër. Një porcion me një filgjan tërshër përmban 27 gram karbohidrate kosi. Kosi i pa mbëlsuar nuk përman që qërë të shtuar dhe është i pasur në protein. Ullëntime e fundit ka në të reguar se kosi lidhet edhe me nivelin e ullët rezistencës në insulinës dhe glukozës në gjak. Për shkak të kësaja i është një ushqim i fermentuar që përmbanë dhe probiotik të dobishëm që lua një rol të mirë edhe në përmirësimin e shëndetit të zorve. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos të zëvëndësoj në këshilan nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesi të uaj shëndecor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërve primet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasit ati gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, dhe da shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të, të